rrallë, gruaja nga Mali lind nëntënjakë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Jo grua nga Mali ka lindur nën foshnje, duke u bërë vetëm një nga rastet e rralla në botë që lindin ka shumë fëmi për njëherë, transmeton gazeta Sinjali. Shtatzënia e Halima Cise, 25 vjeçare tërhoqi vëmendjen e popullsisë e autoriteteve në Mali. Mjekët në mars thanë që ajo kishte nevojë për kujdes specialistik, teksa autoritetet e çuan atë në Marok, ku të martën ajo lindi 5 vajza dhe 4 djem me prerje cezariane, shkruan AFP. Të sapo lindurit 5 vajza dhe 4 djem dhe nëna janë të gjithë mirë, thanë në një deklaratë Ministria e Shëndetësisë e Malit, Fanta Sibi, duke shtuar se ata do të kthehen në shtëpi brenda disa javësh, transmeton gazeta Sinjali. Sibi ofroi urimet e saj për ekipet mjekësore të Malit dhe Marokut, profesionalizmi i të cilve është origjina e rezultatit të lumtur të kësaj shtatzënie. Cise në fakt e priste të lindë të 7 foshnje sipas ekografive të kryera në Marok dhe Mali që nuk arritën të ishinin 2 prej foshnjave.